të e do vazhdoj të lexoj edhe poezin nga autori Emrush Osmani Bojniku. Emrush Osmani Bojnikun, autorin e gjejmë në shumë vargje të poezive. Ka kushtuar vargje të shumë të vendlindjes. A i vjen nga Medvegja, por që jetan, dhe thotë, në Kosovë. Ka kushtuar poezin kësaj radhe Mali i Nënës. Sa shumë lule qel pran vera, s'mund t'i thajnë lotët nga vera. Kur më vjen gurbet qari, shumë nëna që malen nga mali. Hajde, hajde, o gurbet qar. Ne për ty nëna ka shumë mal. Gurbet qari në për kolona, e ka marë mali për trojit tonë. Kura i mbrin në derë të shtëpis, i kujtohen ditët e fëmiris, në nlokja e prat me mal, aty ku kalaj e rinin. Matamir. Poezi kjo nga Emrush Osmani Bojniku.